ja ku rikthyem në studio, e pa të para prake shpicën WhatsApp dhe ashtu siç e para lajmërova në fillim, veç po du me përmirësu Mandena Veale. Dhe më thonë bëhet fjallë për projekte Simbioza i cili do të jenë nesër në Studio Anë ora 21:30 me koncertet në Suaza të Vera e Shkupit. Është një po, Vera e Shkupit 2016. Është një projekt shumë interesant ku do ta shqellojmë tash. Do të thonë edhe veç për fillim për të gjithë ju që jeni kyçur pak më vonë me frekuencat e televizionit 21, por duhet të shpjegoj që ky projekt ka të bëjë me kurën e shkollës së muzikës, fal çka kishte shkolla së mesme të muzikës, Ilija Nikolovski Lluj, çat shumë çat që s'pe më mend. Qishë shumë vë. Po, s'pe më ai vetë dhe do të kalojmë me praktikisht kemi më pas se çka do të thonë ky koncert. Fillimisht mirë se erdhe Bahar. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Mirë se u gjeta, s'kem kohë moti. Faleminderit për ftesën edhe për shëndetje drejt e shikues të Pastelit. Faleminderit. Projekti Radhës, koncerti Radhës, diçka interesante, shumë interesante bilet si sa të tjerat. Po. Me që kemi mundur të kuptojmë nga përmbajtja që do të ketë. Po, do me thonë nesër në mbrëmje në Sulian, është koncerti i par i projektit tonë Simbioza, të cilin e kemi, na kam pranu, do me thonë, të jetë në kuadër të festivalit Vera e Shkupit, s'kom s'koleta. Dhe nesër në mbrëmje kismet është koncerti i parë ose premiera e materialit të punuar. Në pika të shkurta, Simbioza është një projekt i imi dhe i kolegu të shoku tim, Damian Temkov, ku unë e kam rolin e dirigjimit dhe organizimit me fëmijët, ndërsa Damian e ka pasur rolin e përpunimit edhe përgatitjes së materialit muzikor. Do me thonë, koncerti është me 7 vepra dhe presim që dikund gjatë 45 minuta. Është interesant sepse është projekt multietnik, është kori pikëspari është multietnik, do me thonë kori është i përbërë falni me gjysmët e nxënësave shqiptarë dhe gjysmët e nxënësave maqedonë. Që nxënësat maqedonë janë paraleleve maqedonë, ndërsa nxënësat shqiptarë janë të paraleleve shqipe, sepse du ta përmendit Damian Temkov, kolegën, shokun e kam edhe kolegë në Shkop Mesve të Muzikës. Dhe prej aty ka lind ideja. Neve punojmë klas ose kabinet afër kabinetit, jemi stacionum në shkollë dhe prej aty pat lind ideja, kadal, bojmë diçka interesante, diçka ndryshe. Dhe në pika të shkurta, ajo është. Pse Simbioza? Pse Simbioza? Po, realisht fjala Simbioza nën kupton gjonat e ndryshme të lidhura me një tërsi, e cila është harmonizuar, e cila funksionon mirë. Dhe me thonë, duhet të përmendi që programi i koncertit, ose programin të cilin e kemi punu prej në tetor vit 2015, gjështu ne imi taku me nxënësat, është janë kanga folklorike të disa shteteve, të cilat janë të marura dhe janë të stilizume, të përpunume në frym klasike për ansambël koral ose për kor mix. Dhe interesante e tyre është se janë të lidhura prej dy gjërave të ndryshme, është e formuar një kompozim. Dhe aty ndodhe simbioza, dhe me thonë, prej gjërave të ndryshme që lidhen bashkë. Kështu që prej aty është fjala simbiozë. Dhe piknisja ku ngjitesh është te neve, po na e kemi përcjell pak edhe në përvende tjera, në përshtete të tjera i kemi hecë me program po foli. Ashtu. Hajde pak t'jam shpjegojmë gjithë shikuesve se mezi po pres me dalë çka pjesë për programin. Shumë ide interesante. Po Genti e ka alarmu që dje. E ka alarmu. Është kështu, është kështu. Janë dy popull, janë dy. Okej. Okay. Behari, shpjegon ndoshta. Edhe më mirë se po, Genti. Po faktikisht se e kanë Jam projekte që ngojnë Macedoni. Po. Shumë ngojnë. Do me thonë, fillimisht për programin, bise të foli ose. Vepra e parë me të cilin e kemi fillu punën tonë është lidhja e dy kongëve, njëra është kongë Macedona, njëra është Shqipe. Konga jonë Shqipe është në Ale Udjeli, ndërsa konga Macedone është Parahodot Pristigna, është një kongë populore, dhe i kemi lidhë dhe kemi formu kompozimin e parë.
Pastaj kemi lidh kompozimin e dytë. Në fakt i dyti sipas programit nuk është kompozim i lidhur, por është një këngë e vetme. Dhe jemi inspiruar prej komenteve në YouTube, sepse nëse ndëgjoni atë këngë në YouTube, do ta shihni se këngëtari është prej Bosnje. Për këngën thuhet që është kroate, do të thonë kroatët e zonë që është e veta, ndërsa autori i këngës dhe disa tjerë thonë që është këngë serbe. Kështu që këtu miksi ose simbioza ndodhë të vetë kënga që është një. Në në tre kemi simbiozën ose përpunimin e këngave Havana Gila, Vejnja Ramalak dhe Eret Cavat Calav. Janë tre kënga, dy ose... Tre janë këtë nuk e një? Të janë tre. Me thonë e para dhe trete janë këngë izraelite, ndërsa kënga në mjedis Vejnja Ramalak është këngë palestinese. Në në katër kemi simbiozën në përmjet këngëve Gjermanën nuk muj me godit si ti që shëshë më bë. A dhe Gjermanesht? Shqipëse më është. Hajde të mundome, hajde të mundome. Hajde të mundome. Hajde, cila është? E katër ta. Avde Shvabshe Eisenbahne. Avde Shvabshe Eisenbahne. Eisenbahne. Du me thonë është një këngë populore gjermane e lidhur me Kalinkën e cila është këngë ruse. Kemi poshtu simbiozën e dy këngëve Sakura dhe Jasmine Flower është përpunimi i muzikës ose Sakura është këngë japoneze, ndërsa Jasmine Flower është këngë kineze. Kemi Down by the Riverside me La Bamba. Down by the Riverside është këngë e cila është amerikane, të më thonë rrjedh, ka tekstin biblik dhe lidhe me La Bamba që është këngë e Meksikës. Ose që është dance i mensikës pikës pari, apo? Që tani po vrenë dhe po shiojnë ato tingujt në kokë. Po, është këtë ngjyra. Edhe e fundit është prapë jemi rikthyer aty piku jemi nisë, në përmjet se aty e kemi akcentin, e akcentin e kemi simbiozën në përmjet komunitetit tonë shqiptarë dhe komunitetit Macedonas. Kemi lidhë këngët Akanuja të oburime, me këngën Nesigo Prodavaj Koljo Qifligot. Me thamë, kjo është në kështu me pikat shkurta, programi, janë të gjitha këngë që në të gjitha vendet janë pjese folklore, janë shumë të njoftën, a janë, do me thamë, nëse folim për ato popuj, atër asociacione kemi atë këngë, këtë nëse flasim për rusët, një për asociacioneve për rusët është Kalinka, ose për Meksikanët një prej asociacioneve është La Bamba. E do me thonë, jemi mundu t'i marim ato që janë më të popularizumët, që t'jetë ma e kapshme ose t'jetë ma efektive në te publiku. Definitivisht, pa pse pikërisht kjo tim? Pse pikërisht kjo loj i koncertet? Unë me Damjanin Nevkov jam shok që 8-9 vite, kolegi jemi që 3-4 vite, për 2012, 4 kam bo, po hecim vjetë, 4 vjetë jemi kolegë, edhe shumë hasim, do me thonë, ose shumë bisedojmë, kalujmë shumë kohë bashkë, dhe gjithmonë në mundan ajo, që si qëndronë situata në përmjet etnikumeve të ndryshme, ose se si trajtohen etnikumet në dërmjet vete, në shtetin tonë të bukur. Dhe këtu kemi dashtë, vënojmë akcent, këtu kemi dashtë prejkim ndështat dishka që është pak e rezikshme për dikon, nështat i kush në të da kishtë e guzimin, më stingloj ego tash për ashtu është. Sepse qaj është punë e fundit punë e artit. Punë e artit është mi prejkë disa tema, ndoshta që dikush do të frigohesht të ti prejkë. Faktikisht? Se kemi shumë njerëz rreth neve që në kanë dhënë komente pozitive, të në thonë që në japim, për kemi edhe atë dipi atyme që ka shumë komente negative. Edhe prej komenteve negative është ajo gjithmonë se pse tashti ju, shka do një mu binjakizua, po do një mu vëlazërua, po. Në projekti Simbioza absolutisht nuk e ka qëllim. Neve kemi thjesht qëllimin që të respektohet gjuha e njëri tjetërit, që të informohemi ma shumë për gjuhën e njëri tjetërit, këtu thamë për njëri tjetërit anasjeldas, në me thamë këtu du t'jem shumë i qartë, dhe pse kemi përmend, ose pse kemi në program, pse kemi fut edhe prej shteteve tjera.
kemi dasht të prekim të ajo që nuk jemi vendi i vetëm në botë. Që kemi se të dhe shpesh neve në Maqedoni mendojmë që, do me thonë, na jemi edhe kërkush tjetër, a ne jemi vetëm një 2 milion, apo një dy rrugë aty të Pekingut. Do me thonë edhe, vishë ato kemi dasht se nuk jemi të vetëm, është në gjithë botën. Ajo është, do me thonë, respekti, interesimi për kulturën, ndërtimi urave për nxënësat edhe. Ajo është arsyeja pse kemi transferu të nxënësat, kemi pek të nxënësat, kemi mund të bëjmë me gjeneratat ma djetra, kemi mund të bëjmë me këngëtarë profesionistë, do me thonë, kemi njerëz, ne njofim njerëz, aty punojmë, dhe shkolla e mesme është, aty është fakulteti, aty është opera dhe baleti, do me thonë, ka këngëtarë që i njofim dhe kemi mujtë realisht me ata të bëjmë, po nuk ka qenë qëllimi aty. Qëllimi ka qenë, sepse si projekt, me të vërtet, prek shumë sfera, prek sferën edukative arsimore, prek sferën sociale, prek sferën kulturore, muzikore, më mos të flas, do me thonë, prek shumë sfera. Edhe këtu kemi dash të ashtojmë atë, edhe pse ka qenë ma e mundim që me fmit, dhe me tonë puna me ta gjithë, po në është pak ma e mundim shme, por qëllimi është ata të mbjellon pak horizontet ma të gjëra. Dhe si e kam pritur atë? Në fillim me ki ka pas prej fmive që kanë qenë entuziasta, që kanë qenë wow, nësa ka pas edhe pjatime që jenëm. Oke, pse u desh kjo? Shka kjo, arin, që, profesor i bashkë, të kjo, pse... Ama, shka kalu koha, si kanë kalu provat, si kanë kalu puna, se kemi pas që do shetitje, kemi pas do ashtu shoqërime bashkë, mendoj që janë adaptue dhe mendoj që e kam prit mirë, pasi që kur ishte para një javë në provë, ashtu për ju thëmë, edhe për një javë është koncerti, dhe pita është për një javë koncerti, për një javë koncerti, ashtu jertë një reset, dhe me thonë ajo në tregonë që ta ka ndërgjegje, pa që ja ka prek ndërgjegje në është diçka që ju përqetë. Si me do që do të ndikoj këj koncert, duke pas parasysh këtë përmbajtje që eksploruan pak a pak? Sinqeresht, kështë do është juve t'jo bëja të pytje, se nuk e di se si do të pritet. Është, edhe unë dhe Damjoni të dytë jemi në ato se si do të ta ka publiku, jemi kena një dosë skepsës, në të vogël. E shë se paka shumë e ndjenë se si. Dhe për pas taj du ta kesh të sigur të përgjigjen se si u pritë. Po që përra prakisht ka diqka, me ndonë, zien diqka në kokën e organizatorit veçanërisht dhe iniciatorve. Po, do me thonë, shifeni, kërë është në pytje e projekti, do me thonë, ne kemi shumë për zemër, e kemi, jashtë zakonisht është mundi madhë, do me thonë, bashka, krejt puna, krejt vepra që janë shkrytë me prej Damjani Dut, edhe atë punë më stalanës, do me thonë, janë 7 kompozime, ju t'i lidhë një 2 gjanat në bryshme që s'kanë kuptim një anam e tjetën edhe t'ja u gjanë një momentin, me të vërtet kërkon për kushtim. Kërkon shumë dëgjim muzike, bashkë kemi në gjuhë shumë muzika, këtë kong me atë kong, jo, heke atë kong, jo, që kjo, krejt mirë, që kjo venë, jo nuk delë. Ta është i krejt e bëjshëm mirë, krejt mirë, edhe dil kena i nota ty, që a i solistu shemblaj që e kënon kongën, edhe kënon në i nota ti në havon, alt, edhe përritojnë është ka, a, po s'munë në fëmija me kënu, heke, krejt punën, a, heke, a, me dhënë janë shumë punë, është shumë punë, masaj shtunën me fëmijët, është i 5 ditë ata janë shkollë, vinë shtunën, do është dhe me thonë provën me qenë gjysë në provë, gjysë dirigent, gjysë me qenë palaco, me bëj gare me krejt, me ngus, me bëj salta, që ata, me pas atmosferë pozitive. Ne kemi shumë për zemrë dhe në përgjësi, ashtu presim që të pritët mirë, kemi një numër të njerëzve neve që i njofim, që i kemi adhethin që i njofim përbashkët, që do të edhim që do të pritët mirë, se ata paka shumë janë të njoftumë, po si si do të pritët të rethim ma i gjërë nuk e di, dëshira jonë është të pritët... Kamu që është diqka pozitive, është diqka e bukur dhe iniciative e bukur, as pak nuk ka tendencat këqia, as pak nuk ka diqka të njërosë? Atë deshta parëzit të ceki, do me thonë, tendencat e projektit janë shumë tendencat të pastërta, janë shumë... Gjithë shka është pastër, qartë e vendosur, se qka dojmë të arim, dhe aty në projekt me Damjonin e kemi edhe atë thonjën e Mandelës që është si promo e projektit, ajo është tëtë nëse Mandela tëtë nëse njëri u tëtë i fletë në gjuhën që një gjuhë që e njef, atër tëtë keni prejkë në kokën e ti,
Ndërsa thot, nëse i flitni thot në gjuhën e tij, atëherë thot keni prek në zemrën e tij. Domethënë është fjali është botë Mandelës. Ajo është, domethënë qëllimi është krijoj murat, krijoj më shumë pak horizonte, më xherat, tregojmë që më shumë duhet pak të interesohemi për njëri tjetrin, më shumë kemi respekt për kulturat e njëri tjetrit. Dhe gjithçka prej asaj, domethënë Kori Santa do ta nesër pra më falni do ta dëshmon që mund funksionoj ose tingëllon edhe bukur. Që keni gati? Sa e sonte? Jeni gati? Po, kemi gati. Po, na kemi gati atë. Nuk ka fjalë. Na më për të provojmë mshelim derën me çel. Nuk lam dikush me na hyr. Okej. Nuk e dini se kam pesur diçka për në fund, jemi në minutat e fundit, në mënyrë që të mos vënojmë sepse kanë edhe provat e fundit sot. I keni të fundit sot? Sot edhe nesër e kemi provën e tonit në mëngjes edhe koncerti është 21:30. Tu shkuan jeni të mbështetur nga Embassy of the United States. Do me thonë, mune nëse më lejohet, po është edhe një firmë private, tash nuk e di si keni ju të drejta televizive, që nga ka për kra, okay? Ndoshta nuk do tjetë mirë, po unë do të përmendi që Ministria Kulturës nuk nga ka për kra, neve kur kemi konkuru, nga kanë refuzu për dokumentacion të paplot. Aje ka qenë arsyetimi. Dhe si ka qenë realisht dhe nuk du t'ja u sjelli listën me projektet që kanë kalu, se mund t'ju bisedoj për gjithë se cilin, dhe juve t'ju latë t'i vendos një kandar me projektin Simbioza. Unë nuk do t'a bëj kandarin, ne t'a bën jo, se ne t'a bën publik. Për krajnë e kemi gjithë te ambasada e Amerikës, ambasada e Amerikës shprej këto rastin t'ju falemderoj, na kanë për kra dhe na kanë mundësu përveç koncertit në Shkup, ta hapim verën e Tetovës, Me 11 korik jemi në Tetov, me 25 dhe me 30 gusht jemi në Ohrid Choir Festival, është festival internacional i koreve, dhe me thonë është një festival jashtëzakonisht prestigjios, ku ka kore jashtëzakonisht mira, ne do të marim vetëm pjesë reviale, sepse e ka karakter garus, dhe dikun me 10 shtator, presim vetëm datën të konfirmojmë aty është afer, jemi në qytetin e Kumanovës. Të tre koncerte i kemi të sponsoruar, do me thonë, gjithë shkaret të dyve koncerteve i kemi të mbështetur nga ambasada e Amerikës. Kështu që na ka dhënë në rastin prej një koncerti për njëherë një ambjo kapër. Edhe këtë planet për verë që i patëm me shkum pushtime në ra. Në ra nuj. E kartë. E bukur, me të përkra ambasada Amerikës nuk është ndi vogël. Edhe që s'pa përkra Ministria Kulturës, s'a shpërlea. Oke, e kemi këtë të madhe, ne? Nuk e di, dhe me thonë, neve koncertin në ta inqizojmë, kemi skuadrat që do ta inqizojmë video dhe audio dhe pas ta i mendojmë të publikojmë në YouTube, që që do ketë shansën të ndëgjonë publiku, edhe tomë bashkom në dëshirë që vetë publiku le të ashe, le të avërson, se a ka vlejtë përkrahet prej shtetit tonë, kjo, se është shumë rëndësi kur keni përkake institucionale, ndryshë është ambasada Amerikës, ndryshë është përkaja prej institucionit, dhe letë shofim publiku, a është në favor të përkrahët kjo, apo është që mos përkrahët për dokumentacion të papljatë? Ane, nuk dyshojnë suksesin tua. E kom një bingjet të tjilë. Unë mendoj që do tjetë se ju keni qenë prezent, ju falënderit edhe njerë në koncertin e Korit e Paraleles, edhe për këtë koncert jemi pregatit, jashtë zakonisht mirë, jashtë zakonisht kemi punu, kemi edhe instrumentalista këtu, që marim pjesë në koncert, këtu në gjyrat janë pak ma ndryshe, koncerti me Korin ka qenë ma serios, klasik, këtu kemi milion gjyra, ma sëtëson me këtë logo në juaj pastel, me këto bubbles që janë këtu. Jemi shumë lojshmëri. Po, do me thonë, ka shumë gjyra, kështu që besoj që publiku do të knaqit. Së marri më shumë ko. Ti i marri 2 minuta më tepër, po që okej, së marri më shumë ko, na i bën halal. Së problem. Na i bën halal, falem deri shumë Bear, shumë sukses e ditën e nesërme dhe më tutje në gjitha koncertet e në gjitha aktivitetet të projektet. Faktikisht të bëjën edhe një thirje. Falem deri shumë. Për bëjën edhe një thirje pasi që hyrja është falas nesër në ora 21:30. Për të gjithë jo që doni të dëgjoni muzik të bukur, muzik të mirëfelt nga Kori. Nga projekti Simbioza. Kori projekti Simbioza. Nesër në Suli, anora 21:30. Jo mirë presim të gjithë. E thashmi? Excellent.
faleminderit që qëndrua deri tani me ne në këtë pjesë të bisedës. Vazhdoni të qëndroni me ne, vetëm pas pak do t'rikthehemi këtu pastaj.